Ditët e fundit, ngritja graduale e temperaturave dhe moti plot diell kanë bërë që të nisin lëvizjes sinore të amatorëve të hershëm të plazhit drejt zonave bregdetare, mes të cilave Surrila mbetet ndër më të preferuarat, si zonat me ure të pastra dhe vendet më të qeta nga mbipopullimet masive. Pamjet që po sillim në ekranin e adrenit televizion tregojnë atmosferën relaksuese të kësaj faze të pranverës, me pushues që kanë preferuar të zgjidhin Surrilat, plazhin e Dursakëve, me vijen e larmishme bregdetare që ofron mundësi të këndshme në këtë zonë privatësie si dhe mjedise të hapura. Në Surrila tashmë kanë filluar të ecin në gjurmët e Dursakëve edhe turistët të shumtë. Ndërkohë në det, gjithsekush ndjek shijen e vet. Dikush ka preferuar të ushtrojë peshkimin me mjete individuale, një sport i këndshëm me rrënjë të hershme në këtë zonë bregdetare. Ujërat e kristallit të tërheqin drejt thellësive amatorët e notit. Një notar preferon që në orët e para të ditës të notoj, duke mos u shkëputur nga kënaqësia që të dhuron ky sport mes ujërave të kaltra. Bregdeti kënaq të gjitha moshat, duke përfshirë edhe fëmijët e vegjël. Rrezet e diellit në këtë fazë pranverore udhërojnë pushuesve që e kanë zgjedhur çast relaksi, ndërsa bregdeti freski dhe shlodhi.